Big Brother Kosova, përtej debateve dhe strategjive të lojës, ka shërbyer shpesh si hapësirë ku dalin në pa rrëfime të forta personale. Një nga momentet më të ndjeshme dhe më të diskutuara të sezonit ishte deklarata e Albës, kur ajo u shpreh se shumë gra shqiptare kanë përjetuar dhunë fizike, duke përmendur edhe raste konkrete si Hygerta, si dhe duke zbuluar se edhe vetë ajo ka qenë viktimë e dhunës fizike. Një rrëfim që e ndryshoi menjëherë tonin e bisedës dhe e zhvendosi vëmendjen nga lojat e realiteti i dhimbshëm shoqëror. Deklarata e Albës nuk u perceptua thjesht si një mendim personal, por si një thirrje emocionale që buronte nga përjetimi i saj. Në një ambient si Big Brother Kosova, ku çdo fjalë transmetohet drejt për drejt te publiku, një rrëfim i tillë merr peshë të madhe dhe ngarkesë të fortë emocionale. Alba foli jo vetëm për veten, por edhe në emër të shumë grave që, sipas saj, kanë përjetuar forma të ndryshme të dhunës brenda marrëdhënieve apo familjeve. Megjithatë, kjo deklaratë hapi edhe një debat të rëndësishëm. A është e drejtë të përgjithësohet përvoja e dhunës si diçka që e ka përjetuar çdo grua? Disa shikues e pan fjalën e Albës si një shprehje emocionale, të thënë në kulmin e një debati dhe e ngarkuar nga trauma personale. Të tjerë e kritikuan formulimin, duke theksuar se edhe pse dhuna ndaj grave është një problem serioz dhe real, ajo nuk duhet normalizuar apo absolutizuar si një përvojë universale. Përmendja e Hygertës si viktimë e dhunës e bëri situatën edhe më delikate. Në Big Brother Kosova, përfshirja e historive personale të banorëve kërkon ndjeshmëri dhe kujdes, pasi ato nuk janë thjesht element narrative, por pjesë reale të jetës së njerëzve. Ky moment ngriti pyetje mbi kufit e rrëfimit personal dhe përgjegjësinë që vjen me ekspozimin publik të traumave. Rrëfimi i Albës për përvojën e saj personale ishte, për shumë shikues, momenti më i fortë i kësaj deklarate. Të pranosh publikisht se ke qenë viktimë e dhunës fizike kërkon guxi.